Μεβλιά, σάπα. Është një ndër konkurentët e më të komentuar të programit të përputhën. Mevlani është përfolur shumë për të rëkëndshën e krijuar mes Lediarës dhe Antonelës. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni të parët me lajme nga showbizi. Nga përputhën, Mevlani doli qef me Lediana prengën, por vetëm paku, pasi ata konfirmuan darin e tyre. Pas ndarjes, Mevlani dhe Lediana shpesherë thumbojnë njëri tjetërin, duke publikuar këngë të ndryshme dashurie në storyt e tyre në Instagram. Ditën e sotme, Mevlani ka publikuar në storyn e tij bashkëpunime me këngëtaren e njohur Sabianin, një pjesë e cila tha: "Sa shumë ka marrë malli me të pa, mos edhe këtu janë thumbat e tjera drejtuar Ledianës? Nuk e dim, mbetet për të parë, në vazhdem a të të kjetë një bashkëm të dyshës apo jo."